e madhe deri në fund sot, por që në fund nuk mjaftoi me shmang humbje. Po mendoj si foti sportive dhe largimi numrit 3 dhe numrit 1 ka qenë determinus për mu. Të lojat e janë lejtar 5-it parë dhe mendoj si nuk kemi pas lejtar tjetër që t'i zavendësojnë ata dhe mendoj si kjo ka qenë edhe arqiep se kemi pësu sonë të. Kemi parë shumë aktiv me gjithashtu dhe banka, mungesa e qëtësis në disa momente nuk ju ndimoj në zgjidhjen e disa situata dhe sot. Po, mendoj që banka nuk ka qenë aktive dy ekipeve, jo vetë në jona, po nëse mendoj, unë nuk mendoj që banka ka qenë determinuese për mu me loj, ka pas disa arsye tjera pëse ka unë kjo loj. Dhe mendoj që mos kompletimi i ekipës tonë dhe largimi i dy lejtarëve të cilët janë në pozitë numër 1 dhe në pozitë numër 5, ka qenë determinuese dhe mulin kjo loj. Uroj klubin basketbol PEA për fitore, kanë treguar një loja zakonisht e mirë, ata e jënë të përbërë prej lejtare kualitativ, djetë kapaciteti e tyne dhe mendoj që ne kemi treguar një loj të mirë, veç mu i miru lejtare të mi për luftën të cilën e kam bësë unë. Faleminderit shumë trajnë. Faleminderit të për ju.